Ullu, pra të nderuar mësafirë të Xhamit Thaçit, sonte me datën 15, shkurta jemi. Jemi në odër këtu të Xhamit Thaçit në Prizren. Xhamit Thaçi feston ditë lindjen e urime Xhamit. Inshallah i banë dhe sot kishë qef vite. Jo një qene, dy qene, po visë sot kishë qefti. Edhe jemi shumë prezent, shumë mësafir kamera për ishe. Në mesin e ty ne kemi veteranin e folklorit i Mersef Mleshanin. Për mas me marrë ko, ne më në Xhamit Thaçit mirë se keni ardhë gjithë inshallah në gzime vim këtë konak gjithë mund. Yeah, my son, I call ya.